Komisioni Qendror I Zgjedhjeve do të nisë zëvendësimin e mandateve të deputetëve që kanë shkelur afatet kushtetuese të paraqitjes në parlament, sapo të marrin njoftimin përkates nga Kuvendi. Arben Ristani sqaron se për këtë duhet shumicë e thjeshtë. Në raportin vjetor për parashikimin ekonomik të globit, Banka Botërore thotë se Shqipëria do të ketë rritjen më të lartë në rajon. Sipas bankës, ekonomia botërore po del më në fund nga kriza. Bordi drejtues I stadiumit Qemal Stafa shkarkon drejtorin Perikli Dhales për skandalin e ndodhur një ditë më parë të ndërprerjes energjisë në ndeshjen mes Gramozit dhe Realit të Madridit. Për fermerët shqiptar nis aplikimi për të përfituar nga fondi I programit për bujqësinë. Këtë vit skema e re favorizon sistemet e ujitjes, serat me ngrohje diellore, prodhimet bio dhe agrokulturën. Ligjvënësit shqiptar shkelin hap tazi kodin rrugor, por nuk ndëshkohen nga policia. Ndryshe nga qytetarët e thjeshtë, ata I parkojnë makinat e tyre në trotuaret pranë kryesisë së Kuvendit. Ka ndërruar jetë në moshën 92 vjeçare, gjeniu I përkthimit në gjuhën shqipe Pashk Gjeci. Ai solli për lexuesin shqiptar kryeveprat e letërsisë botërore, Iliadën e Homerit dhe Komedinë e Dantes. Mirëmbrëma, ju përshëndes nga Departamenti I Informacionit të Televizionit Kombëtar Klan. Mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve, cilat janë ngjarjet kryesore që kanë shënjuar të njëjtën e 21 janarit. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve do të fillojë të veprojë për zëvendësimin e mandateve të deputetëve, të cilët kanë shkelur afatet kushtetuese të paraqitjes në Kuvendin e Shqipërisë, sapo kërkesa të vinë nga institucioni në fjalë. Kryetari I këtij komisioni, zoti Arben Ristani, është shprehur se për të marrë këtë vendim mjafton një shumicë e thjeshtë të këtij komisioni. Ndjekim menadesaimin. Votimi me shumicë të thjeshtë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve mund të bëjë zëvendësimin në listë proporcionale të deputetëve të cilëve u ndërpritet mandati sipas nenit 71 të Kushtetutës. Kryetari I Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Arben Ristani e mbështet të logjik në kodin elektoral, I cili shprehet qartë për rastet e vendimarrjes së cilësuar, pikërisht në nenin 24 të tij. Tek vendimet që duan 5 vota, nuk përfshihet vendimarrja në rastin e nenit 164. I përcakton 162, 163, 166, atëherë do 5 vota. Për shkak se vendimi që mundet të marrë KQZ-ja në këtë rast është një veprim administrativ fare I thjeshtë. Pra vendimarrja që Partia Socialiste të takojnë 15 deputet për shembull për Tiranën është vendimarrje e mbyllur. Është e dhënë tash një herë përgjithmonë për këto zgjedhje. 15-ta nuk ndryshon, janë mandate që I takojnë kësaj partie. Lista është e miratuar, nuk ndryshon më. Thjesht përcaktojmë që kush është I 16 në listë për shkak se lista është e depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Dhe duke qenë kështu, legjislatori nuk e ka futur këtë lloj vendimarrje në vendimarrjen e cilësuar. Ka thënë vetëm në rastin kur shpërndahen mandatet për zonën zgjedhore. Sipas Ristanit, procedura ligjore parashikon që KQZ të veprojë sapo merr njoftimin nga Kuvendi për mungesën e deputetëve. Është pikërisht për faktin që kjo listë është e depozituar dhe e miratuar nga Komisioni Qendror I Zgjedhjeve që Kuvendi njofton vakancën në Komisionin Qendror I Zgjedhjeve dhe është ai që jep pastaj emrin që vjen në listë në rastin konkret. Kjo është procedura që ndiqet. Neni 164 I Kushtetutës thotë se KQZ merr vendim për dhënien e mandatit kandidatit të radhës në listën e kandidatëve të regjistruar sipas nenit 67 të këtij kodi. Kjo procedurë, që sipas Ristanit votohet edhe me një shumicë prej vetëm 4 antarësh të komisionit, nuk do të mund të bllokojë edhe në rast vënie në lëvizje të gjykatës kushtetuese. Nuk mund të ketë ankimim, më duket mua, në mënyrë si e konceptoj unë dhe e shikoj unë qoftë kushtetutën, qoftë ligjin. Në rast se do të ketë një kërkesë për të interpretuar kushtetutën në gjykatën kushtetuese, shqyrtimi I kësaj kërkese për interpretim të kushtetutës absolutisht nuk mund të pezullojë veprimtarinë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Deputetët që sapo kanë përfituar mandatin tashmë kanë një afat edhe më të ngushtë brenda të cilit kodi elektoral I ngarkon me detyrimin që të bëjnë betimin, vetëm 30 ditë. Pas kësaj, KQZ do të përfshijë në një tjetër procedurë zëvendësimi mandatesh në listën proporcionale të subjektit politik. Partia Socialiste e ka përforcuar edhe njëherë qëndrimin e saj se nuk hyn në Kuvendin e Shqipërisë në rast se nuk hapen kutitë e votimit të zgjedhjeve të 28 qershorit, duke refuzuar në këtë mënyrë edhe ofertën e majorancës për të pasur shumicën në komisionin hetimor për këto zgjedhje.
Partia Socialiste ka përforcuar qëndrimin se nuk lëviz nga kërkesa për hapjen e kutive, pavarësisht rekomandimeve të ndërkombëtarëve dhe reporterëve të Këshillit të Evropës, që kërkojnë nga socialistët të lënë mënjam bojkotin dhe t'i drejtohen parlamentit. Namik Dokle ka ritheksuar se hapja e kutive të 28 qershorit mbetet kusht i panegociueshëm. Krerët e qeverisë dhe të Partisë Demokratike çdo ditë kanë lëshuar dhe vazhdojnë të lëshojnë frazën absurde, se pranojnë çdo lloj hetimi, por jo hapjen e kutive. Po çfarë hetimi të zgjedhjeve mund të bëhet pa hapjen e kutive dhe shqyrtimin e gjithë dokumentacionit zgjedhor që ato përmbajnë? Nuk mund të flitet për shumicë të opozitës në komisionin hetimor, kur kësaj shumice i mohohet a priori kërkesa për hapjen e kutive. Dokle ka ripërsëritur qëndrimin e grupit parlamentar socialist se nuk mund të ketë zgjidhje të situatës aktuale politike pa dialog serioz, i cili në thelb sipas tij duhet të parashikojë hetimin e plotë të zgjedhjeve, përfshirë këtu dhe hapjen e kutive. Ndërkohë sonte në mbrëmje në orën 21 si çdo të enjte do të jeni në takimin me emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu. Pavarësisht se zhvillimet politike të ditës kanë qenë ngarkuara, vëmendja është e fokusuar në raportin midis majorancës dhe opozitës dhe ky pyetjes nëse ekziston një shans që palët të ulet në tryezë, vëmendja e këtij emisioni sot do të jetë e fokusuar në një temë e cila vijon të mbetet aktuale në 20 vitet e demokracisë shqiptare. Për të mësuar më shumë mbi këtë temë, mbi të ftuarit, por edhe për të kuptuar diçka mbi zhvillimet politike të ditës, do të lidhem me gazetarin Blendi Fevziu nga studio i tij. Blendi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Sonila. Atëherë, përpara se ne të hyjmë tek tema e mbrëmjes së sotme, do doja vetëm një koment të shkurtër lidhur me deklaratat që sapo dëgjove edhe nga ana e Partisë Socialiste, por edhe oferta e majorancës për vendosjen e shumicës nga ana e opozitës në komisionin hetimor. Mendon se ka një shans që palët të ulen në tryezë? Nuk besoj se ka një shans, sepse këto nuk janë opsione të reja, janë opsione që mbeten që nga ditët e para, me sa di unë, ideja e një komisioni hetimor dhe shumicës opozitës në këtë komision ka qenë një ide që mbetet, që është bërë që më parë dhe mbetet aktuale. Kështu që unë nuk shoh në zhvillim ditë e fundit, kam ndjekur dhe deklaratën e djeshme të zotit Rama, kam ndjekur dhe daljen e pasme të zotit Patozi, sepse aty duke sikur kishte më shumë aktualitet. Unë personalisht nuk shoh në zhvillim të ri, por duhet kemi parasysh dhe një gjë, meqense limiti kohor mbetet data 7 mars ose 4 mars, po themi, sepse ajo është seanca e fundit. Data 7 mars bie e diel, për seanca e fundit parlamentare i bie të jetë 4 marsi. Besoj që është ende herët për të arritur një përfundim. Të dyja palët në këtë moment, në gjykimin tim, do të jenë të pozicionuara duke tentuar të mbajnë sa më fort pozicionet e tyre dhe për të marrë ndoshta një marrëveshje më të mirë, por në qoftë se do të ketë një marrëveshje për cilën unë jam skeptik personalisht, besoj që kjo mund vinë në 2 javët e fundit shkurtë, është ende herët. Tani është gjithmonë kjo historia e deklaratave dhe kundër deklaratave. Ajo që duhet thënë është që deri tani kemi një pozicion të vendosur të majorancës për të qëndruar idesë kushtetutës dhe për të zëvendësuar këto mandate dhe pra për të zëvendësuar këto deputet, dhe letra zonjës Topalli është edhe një lëvizje konkrete në këtë drejtim, dhe nga ana tjetër kemi ende një vendim të Partisë Socialiste për të rezistuar, duke përjashtuar 5 deputetë së partie që kanë deklaruar që do të jenë javën e parë të marsit, por që po bëjmë presion që të hyjnë bashkë me deputetët e tjerë. Po është ende kaotike situata, Sonila, sepse ka disa versione të mundshme. Është një version që mund të shkojë drejt djegjes mandateve, pastaj hym në një moment që nuk mund ta analizojmë tani, mund të ketë një version që Partia Socialiste të hyjë të bëjë betimin dhe të dalë prap. Është një situatë ku të gjitha deklaratat, edhe po t'i ndiqni, nuk prodhojnë në gjë të re. Dhe që unë parashikoj do të ketë disa emisione opinion të tjera derisa të arrijmë tek marrëveshja. Është e vështirë sepse kjo ngjan pak si historia e kutive që duket sikur është gjithmonë aktuale, po argumentat janë po ato dhe 3-4 muaj sa herë vinin gazetarët thonë po ato gjëra dhe pak nga pak bëhet e lodhshme. Kështu që besoj që duke ardhur me zhvillimet e mëpasme do ndodh. Biles unë e shmanga këtë temë sot nga emisioni Opinion sepse ishte prezente të hënën në ballavaqimin e 6 komentatorëve këtu dhe me prezencën e Ben Blushit, njërit prej deputetëve që ka deklaruar se të Partisë Socialiste që ka deklaruar që do hyjë në parlament, dhe mendova që ndoshta javën tjetër mund të ketë ndonjë zhvillim më shumë. Këto ditë të fundit nuk është se ka ndonjë zhvillim të ndjeshëm. Sapo e the Blende, shmange këtë temë, po ke hyrë në një domen i cili është konsideruar si kurajoz për raporte shumë të rëndësishme midis 2 pushteteve, le të themi të rëndësishëm jo vetëm në Shqipëri, por në mbar botën, ai politik dhe mediatik. Në fakt, cila do të jetë tema e programit sotëm? Kryesisht ai mediatik. Kryesisht ai mediatik është një program i cili thash është një temë që ekziston prej 20 vitesh, është një temë shumë planshe, disa dimensionale, është një temë
që qarkullon në të gjitha. Dihet tashmë dhe është e padiskutueshme që media është një pushtet i fuqishëm, por si përdoret dhe sa përdoret ky pushtet. Sa është ky pushtet duke ecur në drejtimin e dur apo në atë problematik. A është gazetaria sot më e mirë dhe më cilësore se sa ajo gazetari që kemi prodhuar në 10 vjetët e fundit të shekullit kaluar, pra nga vitin 90, po flasim për shtypin e lirë deri në vitin 2000. Apo vjen media duke u bërë më e thjeshtëzuar në një masë, në një teknologji shumë të zhvilluar, po me më pak përmbajtje. Nga ana tjetër ka disa tentativa tjera. Cili është roli atyre që ne i konsiderojmë analistët dhe që duket se janë protagonistë të studieve televizive në çdo mbrëmje në gjithë televizionet shqiptare? Sa ndikojnë pozitivisht dhe sa krijojnë këta një problem ose po i quaj fjalën amulli në skenën mediatike shqiptare. Duhet kemi parasysh tash dhe njerë media mbetet një nga pushtetet më të fuqishme. Ne flasim këtu për politikën, ne flasim për gjyqësorën, ne flasim për pushtetet, media është quajtur pushteti i katërt, por është një pushteti i katërt i cili dominon në një farë mënyrë ose dikton fort, orienton fort të tre këto pushtetet që mund të quhen përpara saj. Kështu që ballafaqimi sotëm është në këtë drejtim, unë kam përzgjedhur tre botues, pronar, drejtues, të cilët kanë investuar në media afatgjatë, pra nuk kanë parë kryesisht dimensionet e mediave, por angazhimin që ata kanë pasur, është zoti Koço Kokdhima, botues i gazetës Shekulli që ndodhet në treg prej 13 vjetësh dhe që ka hyrë me një risi, është zoti Ylli Rakipi, botues i gazetës Albania, i cili është një nga botuesit më të vjetër tashmë në Shqipëri, që pothuajse 20 vjetësh, drejtori i përgjithshëm dhe pronari i televizionit Klan, zoti Aleksandër Franga, që po ashtu ka një karrierë që nga dita e parë po e quaj shtypit privat në Shqipëri me gazetën Koha Jon, por edhe me televizionin Klan tani. Përballë tyre janë tre ndër komentatorët më të njohur, më të pranishëm në shtypit shqiptar, është zoti Fatos Lubonja, shumë i njohur në këtë studio, është zoti Andrea Stefani, po ashtu shumë i pranishëm, është dhe zoti Mustafa Nano. Është një ballafaqim thash disa dimensional që lidhet me cilësinë e sotme të medias, me pushtetin e medias, me rolin e analistëve në media, me raportet e medias me politikën. Është një temë delikate, është një temë që ka shumë mister brenda saj, është një temë që ka shumë pushtet po brenda temës në vetvete, madje një kolegu im dhe juaj, zoti Babaram, më tha bën mirë të veshësh antiplum kur ty është në të emision. Do ta ndjekim të gjithë, sidomos në gazetarët, sepse është ndoshta rasti i parë ku po bëjmë një proces vetvetes. Media nuk është vetëm diçka që ndikon te gazetarët. Kam përshtypjen kjo është një temë që ndikon në jetën e gjithë secilit, qoftë qytetarit më të thjeshtë dhe më të distancuar po quaj nga kryeqyteti sot në Shqipëri. Është e vërtetë, për këtë arsye do të jenë të shumtë ata që do të ndjekin mbrëmjen e sonte me Blendi. Unë të uroj suksese, pa patur nevojë për antiplumbin, sa më shumë transparencë dhe për të kuptuar diçka edhe nga ky program i parë ndoshta e këtij lloji me këtë lloj ballafaqimi. Ishim me gazetarin Blendi Fevziu nga studio e emisionit Opinion për të marrë detajet e atij programi që ju do të keni mundësi të ndiqni sonte drejt për së drejti në orën 21. Por ne vijmë të flasim për të tjera lajme të ditës. Kryeministri i vendit Sali Berisha ka zhvilluar sot një takim me ministrin e jashtëm slovak Miroslav Lajçak, i cili tha se Europa është impresionuar me rezultatet e arritura nga qeveria shqiptare. Në takim u diskutua në mënyrë të veçantë mbi bojkotin e opozitës. Shefi slovak i diplomacisë tha se qëndrimi i kryeministrit Berisha dhe qeverisë shqiptare në respektim të institucioneve demokratike dhe të shtetit ligjor është një qëndrim i drejtë që gëzon një përkrahje të gjerë. Ai theksoi se në asnjë rast politika nuk mund të ndërhyjë për të vlerësuar vendimet e gjykatave. Lajçak u prit edhe nga kryetaria e parlamentit Josefina Topalli, e cila mori garanci të plot për mbështetjen e Slovakisë në përshpejtimin e proceseve integruese të vendit. Lajçak theksoi rëndësinë e intensifikimit të marrëdhënieve të bashkëpunimit me Shqipërinë, që siç vlerësoi ai, luan një rol konstruktiv në rajon. Në takim, shefi slovak i diplomacisë zhvilloi edhe me homologun e tij Ilir Meta. Në konferencën e përbashkët për shtyp, Meta tha se vizita e ministrit e jashtëm slovak është shumë e rëndësishme për një kapitull të ri marrëdhëniesh, duke filluar nga përurimi ambasadës slovake ditën e nesërme, ndërsa nënvizoi se brenda këtij viti edhe Shqipëria do të ketë ambasadën e saj në Bratislav. Në raportin vjetor për parashikimin ekonomik të globit, Banka Botërore vëren se Shqipëria do të ketë rritjen ekonomike më të lartë në rajon, ndërkohë që rritja globale parashikohet në 2.7% me sinjale pozitive të kapërcimit të krizës globale. Me vështirësi për bota më në fund po del nga kriza financiare. Në raportin vjetor për parashikimin ekonomik të globit, Banka Botërore thot se këtë vit bota do të ketë një rritje ekonomike në masën 2.7%. Megjithatë, sipas bankës, kjo rritje do të jetë më e ulët nga fundi i vitit, kur të fillojë të zbehet efekti i masave stimuluese që kanë marrë qeveritë në vende të ndryshme. Për sa i përket Shqipërisë, raporti bankës parashikon se në vitin 2010 ajo do të ketë një rritje ekonomike prej 3%, një nga më të lartat në rajon.
Banka Botërore vëre se një prej shteteve që ka nisur vrapin drejt rrimëkëmbjes është Kina. Ekonomia e saj është rikthyer në ritmet e rritjes dyshifrore duke arritur nivelin e 10.7%. Kjo do të thotë se ekonomia kineze ja ka kaluar asaj e Japonisë dhe është e dyta në botë pas ekonomisë amerikane. Pra një viti ekzistonte shqetësimi se rritja ekonomike në Kinë do të ishte shumë e dobët, ndërsa tani ka shqetësim se ritmet e rritjes ekonomike mund të forcohen më shumë se ç'duhet. Ekspertët e njohur të ekonomisë sot kanë vlerësuar raportin e një ditë më parë nga Fondacioni Heritage lidhur me përmirësimin e renditjes së Shqipërisë për lirinë ekonomike. Sipas tyre, kjo ka ardhur nga reformat e ndërmarra nga qeveria shqiptare, pavarësisht se kaluam një vit të vështirë. Nga 10 tregues të rëndësishëm, 7 janë mbi mesetaren botërore, 3 të tjerët mbajnë peng nga mungesa e legjislacionit si pasojë e bojkotit të opozitës. Raporti më i fundit i Fondacionit Heritage mbi liritë ekonomike që e rendit vendin tonë të 53-tin mes 183 vendeve të botës, cilësohet nga ekspertët vendas të ekonomisë si një vlerësim mjaft pozitiv që mbërrin në kushtet kur bota njohu një krizë të thellë. Për këshilltaren e kryeministrit për ekonominë, 7 nga 10 treguesit e marrë në konsiderat janë mbi mesataren botërore. Pasqyrë kjo e reformave shumë planshe të ndërmarra nga qeveria në përmirësimin e klimës së biznesit. Shqipëria me renditjen në vendin e 53 lë mbrapa shumë vendet rajonit dhe vendet zhvilluara. Shqipëria renditet në këtë pozicion dhe ka 7 tregues në situatë shumë të kënaqshme, sepse reformat ekonomike, politike, fiskale dhe strategjitë e zbatuara nga qeverisja në këto 4-5 vitet e fundit kanë qenë të suksesshme dhe përmenden me emër liritë të bërit biznes, të regjistruarit, të marrit të licencës, cilësia e shërbimit, kreditimi i ekonomisë, siguria e investitorit, politikat fiskale. Edhe për ish-ministrin e financave Anastas Angjeli, ky raport është një hap përpara për ekonominë shqiptare. Padyshim që ky konsiderohet një vlerësim pozitiv, paçka se ngritja në një tabel vjen për shkak të masave të marra brenda vendit që klasifikohet në tabel, apo edhe për shkak të uljes që psojnë dhe vendet e tjera. Gjithsesi, nuk duhet mohuar që një rritje prej gati 2.7%, 2.3% e Shqipërisë në këtë tabel klasifikimi tregon hap përpara. Mungesa e opozitës në zgjidhjen e ngërçit ligjor për disa reforma të rëndësishme ekonomike, sipas ekspertëve është një prej shkaqeve që ka sjellë rënje në 3 tregues të raportit. Problematik në këtë vlerësim duhet kërë në konsiderat të tillë janë liria e pronës, liria për korrupsionin, si dhe liria e punës. Ajo që është e rëndësishme është që edhe ligjet fiskale që do ndryshohen gjatë këtij viti të jenë në funksion të zgjerimit të lirisë ekonomike. Veçanërisht do veçoja miratimin e ligjit për gjykatën administrative, paçka se ky është i lidhur me numër votash në parlament dhe kërkohet që të realizohet përmes zgjidhjes politike. Ndërkohë janë 3 treguesit e fundit, që është ai i titujve të pronësisë, i korrupsionit dhe i fuqisë punëtore, të cilët janë ndër mesatare. Një sër ligjesh të cilët duhet të aprovohen në parlament me shumicë votash janë ndaluar nga mosprezenca e opozitës në parlament. Bordi i mbikëqyrës i stadiumit kombëtar Qemal Stafa ka shkarkuar nga detyra drejtorin e këtij stadiumi Perikli Dhales pas incidentit të mbrëmshëm në ndeshjen mes Gramozit dhe Realit Madridit, ku energjia elektrike mungoi për më shumë se 90 minuta. Bordi i mbikëqyrës i stadiumit kombëtar Qemal Stafa i përbërë nga zyrtarët e Ministrisë së Sporteve dhe asaj të Ekonomisë është mbledhur sot dhe ka vendosur shkarkimin nga detyrat të drejtorit të stadiumit Perikli Dhales. Lajmi është bërë publik në orën 15 në një konferencë për shtyp. Duhet t'ju vënë në dijeni se me urdhër të ministrit është ngritur një grup pune me përfaqësues të Ministrisë sonë dhe të Ministrisë së Ekonomisë për të marrë në shurtim një reformë të thellë në drejtimin e ambienteve sportive, pra stadiumit kombëtar Qemal Stafa dhe të pallatit të sportit, të ndryshojë formën e administrimit të këtyre ambienteve sportive. Dua të theksoj edhe një herë se shkarkimi i drejtorit aktual bëhet për shkak se ai lejoi fillimin e ndeshjes, dhe pse nuk kishin marrë masat e parashikuara në rregulloren të vendosura nga UEFA dhe FIFA, të cilat duhet të siguroheshin nga OSSH-ja dhe që lidhen me furnizimin alternativ të energjisë elektrike. Largimi i Dhalesit nga detyra u lajmërua në mbrëmjen e djeshme në emisionin Opinion nga vetë ministri i Sporteve Ferdinand Xhaferi. Unë si ministri i Kulturës, për atë përgjegjësi që kishte drejtori i stadiumit, që ka pranuar të zhvillojë aktiviteti pa marrë garancit
që sot komunikohem me anëtarët e bordit që nesër çfarë. Defekti që solli një vonesë prej 90 minutash u shkaktua në transformatorin që i përkiste vetëm shtyllave që ndriçojnë fushën e Qemal Stafës. Operatori i sistemit të shpërndarjes ka dërguar një tjetër transformator dhe kështu është bërë e mundur zhvillimi i pjesës së dytë të ndeshjes Gramozi Real Madrid. Policia e Tiranës ka shoqëruar disa persona për të marrë në pyetje në lidhje me ngjarjen. Ata janë punonjës të Keshit dhe të OSSH-s. Për të hetuar është ngritur edhe një grup prej 9 ekspertësh, të cilët kanë konkluduar se ngjarja është aksidentale dhe se nuk ka elemente veprimi të qëllimshëm. Deri diku ngjarja e deshme është zbardhur ndërsa letërkëmbimi mes kompanisë Taçi Oil, OSSH-s dhe stadiumit kombëtar Qemal Stafa tashmë është në duart të prokurorëve. Mësojmë se në këtë letërkëmbim kompania Taçi Oil kishte kërkuar marrjen e masave për energjinë gjatë zhvillimit të ndeshjes, një kërkesë e cila është garantuar nga Kesh dhe OSSH. Në këtë letërkëmbim nuk është folur për marrjen e masave në rast defekti, siç është pajisja me gjenerator. Ndonse blackouti ja humbi shkëlqimin kësaj ndeshje dhe Real Madridit. Duhet thënë se ajo të paktën ja vleti për faktin se të ardhurat nga biletat e këtij takimi do të shkojnë për të ndihmuar familjet e goditura nga përmbytjet në veri perëndim të vendit, si dhe ikona e futbollit shqiptar Panajot Pana u nderua dhe nga yjet e futbollit botror si Ronaldo, Kaká apo Raúl González. Ndërkohë, kompania Taçi Oil nëpërmjet një deklarate e përshtyp ka kërkuar të vijen përpara përgjegjësisë shkaktarët e blackoutit të mbrëmshëm në stadiumin kombëtar Qemal Stafa. Kjo shoqëri ishte dhe organizatore miqësores Gramozi Real Madrid, e ka sqaruar se i ka përmbushur të gjitha detyrimet për zhvillimin me sukses të këtij aktiviteti. Taçi Oil ka siguruar se vetë presidenti i madrilenëve, Florentino Perez, ka vlerësuar punën e saj dhe në të ardhmen do të realizohen të gjithë projektet e planifikuara. Real Madrid së bashku me kompaninë Taçi Oil do të ngrenë një shkollë futbolli për fëmijë. Donse nuk është një ngjarje pa precedent, ndërprerja e energjisë elektrike mbrëm në stadiumin Qemal Stafa ka mbushur faqet e para të gazetave botërore sportive. Ndjekim komentet e tyre. Stadiumi Qemal Stafa është ndriçuar mbrëmjen e së mërkurës për 1 orë gjysmë nga drita e hënës dhe çakmakët e tifozëve. Kjo ndodhi pikërisht pak përpara nisjes së pjesës së dytë të miqësores Gramozi Real Madrid. Ngjarja e papritur ka ndezur debatin në shtypin e huaj, po ju tregojmë disa prej tyre. Gazetat sportive në Spanjë që kanë pasur të dërguarit e tyre të pranishëm në stadium, i kanë cilësuar lojtarët e Realit si qirinte mëdhenj të mbrëmjes. Marka e hap me titullin ndeshje e çuditshme. E përditshmja britanike dhe independent nuk kursejnë ironin. Kur Cristiano Ronaldo ju bashkua galatikëve verën e shkuar, në mendjen e tij ka imagjinuar net plot shkëlqim dhe drita. Shkruan në artikull gazetari britanik, por ndoshta atij nuk i ka shkuar ndërmend se në një mbrëmje të zakonshme në kryeqytetin shqiptar do t'i fikeshin dritat për 1 orë gjysmë, gjatë kohës kur ai luante një ndeshje miqësore. Një histori më vete kjo e jona. Për fermerët shqiptar do të nisë aplikimi për të përfituar nga fondi i programit për bujqësinë. Por kush përfiton nga ky fond? Ku orientohet skema e re subvencioneve? Përgjigjet ju sjell Leonard Mitro në kronika në vijim. Fermerët në të gjithë vendin do të nisin aplikimin për të përfituar nga fondi i vjetshëm i programit për bujqësinë dhe zhvillimin rural. Ministria e Bujqësisë ka shpërndarë në drejtoritë e rretheve skemën e re të subvencioneve për bujqit dhe blektorët. Në ndryshim nga një vit më parë, skema e re favorizon sistemet e ujitjes me pika, serat me ngroje diellore, prodhimet bio dhe agrokulturën. Kategorizimi i ri është bërë edhe për blektorinë. E veçanta e këtij viti është sepse janë shtuar 5 milion lek më shumë se sa vitin e 2009 dhe ka futur si të re, domethënë skema subvencionit, subvencionimin e krerëve të baktisëve me litër për krerë, që ka interes të për fermerit sepse merr dhe 6% në bazë të kartës fermerit që ne i kemi dhënë, domethënë hyn në punë të tërë fermerët dhe është nxitës sidomos për dorëzimin në organet të licencuara të timora. Në fondin e vjetshëm të Ministrisë së Bujqësisë parashikohet edhe nxitja e kreditimit. Kështu, për kredite marra deri në 15 milion lek me qëllim përpunimin e produkteve bujqësore dhe blektorale, do të subvencionohet 70% e interesit për 3 vite radhazi. Agroindustria dhe eksporti do të përfitojnë 50% të fondit të principalit si garanci për kredit deri në 15 milion lek. Duhet mbjellë një sipërfaqe rreth 8 dylym. Unë kam si nxitje këtë nga ana e qeverisë, që edhe unë mund të përfitoj dhe të mbjell kultivoj kulturën e ullirit. Me skemat e reja të qeverisë për subvencionimin e fermerëve,
në prodhimet bujqësore, kanë shtuar serat si fermer kanë pas 1 lymë, kanë bërë 2. Rritja e sipërfaqeve të mbjella dhe zgjerimi i aktivitetit bujqësor dhe plektoral ka bërë që këtë vit Ministria e Bujqësisë të akordoi një fond më të lartë se një vit më parë. Do të ndalim vëmendje në një tjetër problem. Do të flasim për makinat e deputetëve shqiptar që krijojnë një pak probleme në qarkullimin rrugor. Në mes të kryeqytetit ligjvënësit e shkelin hapur kodin rrugor dhe nuk ndëshkohen nga policët, gjë e cila nuk ndodh për qytetarët e thjeshtë. Ndjekim pamjet. Pamjet që jeni duke parë janë marrë përpara kryesisë së Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Këto makina mbi trotuar janë të gjitha të deputetëve të zgjedhur më 28 qershor. Qëndrojnë kështu 4 ditë në javë, gjatë mbledhjeve në përkomisionet parlamentare, zaptojnë hapësirat publike pa të drejtë. Mandati i deputetit duket se frikson edhe forcat e policisë rrugore, që ndonë se pak metra larg kësaj katrahure, preferojnë të mos e shohin atë, duke u bërë kështu bashkëpunëtor në shkelin e ligjit. Dhe si për t'i dhënë të drejtë vetes në këtë shkelje të hapur të kodit rrugor, deputetët kanë vendosur në xhamat e makinave të tyre një leje të dalë nga Kuvendi, sipas të cilës ata mund të parkojnë në hapësirat e posaçme për mjetet e këtij institucioni. Trotuari sigurisht që nuk është hapësirë e Kuvendit të Republikës, por e të gjithë qytetarëve të Tiranës e jo vetëm. Nga zyrat e kryesisë mësojmë se deputetët janë njoftuar se kjo leje nuk lejon thyrjen e tabelave të kodit rrugor, pasi tagrin për të lëshuar një të tillë ka vetëm Ministria e Brendshme. Imagjinoni nëse këto mjete do të ishin të qytetarëve të thjeshtë. Një lumë karo atrecash do kishte vërshuar mbi to me kërkesë të policisë rrugore dhe me të drejtë në pak minuta do të ishin të gjitha në pikat e bllokimit. Flasim për tjera probleme. Zyrtarët të Ministrisë së Mjedisit dhe të Shëndetësisë kanë diskutuar sot lidhur me impaktin mjedisor dhe shëndetësor të përmbytjeve në kryeqendrën e Veriut në Shkodër. Sipas tyre, problemi më i madh aktualisht është uji i pishëm. Ndjekim Bruna Camin. Përmbytja në zonat e Shkodrës ka shkaktuar dëme mjedisore, ndërsa rrezikohet edhe shpërtimi i ndonjë sëmundjeje tek banorët. Kjo u deklarua gjatë një takimi për evidentimin e situatës dhe hartimin e planit të masave mes Ministrisë së Mjedisit, Ministrisë së Shëndetësisë, Institutit të Shëndetit Publik, Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe përfaqësuesve të shoqërisë civile. Gropat septike si depozitet e ujit pishëm në këtë periudhë pothuajse janë bashkuar duke sjellë edhe rrezikun e sëmundjeve. Fondi pyjor dhe zonat e mbrojtura të liçenit të Shkodrës, lumit puna dhe lagunave në Velipoj është prekur nga ndikimet negative të përmbytjes. Kemi një shtim të ujrave të kripura në lagunat dhe në tokat përreth, e cila ka shkaktuar kripëzim të ndeshëm të tyre. Janë rrëzuar dhe thyer drur në këtë zonë të përdogaritur deri tashmë në 1 hektar. Është dëmtuar infrastruktura e zonës së mbrojtur, si rrugët, pikat e vërtimit apo element tjerë të infrastrukturës, dhe ajo që vlen për të theksuar është në pikat e komunikimit të lagunave me detin janë mbushur me materiale inerte. Është fakt dhe mbetet edhe për të verifikuar më pas ndotja e ujrave sipërfaqësore dhe pjesërisht të atyre në toksore. Sigurisht është konstatuar dhe është fakt dhe inundimi i disa ujësjellësve, ku më shumë e ku më pak, kryesisht në fshatra. Si rezultat e këtyre faktorëve, të gjithë zona konsiderohen si zona me një risk higjieno-sanitar të shtuar. Aktualisht specialistët e shëndetësisë dhe ato të mjedisit do të vazhdojnë të mbajnë nën kontroll situatën e ujit të pishëm, i cili nuk duhet përdorur nga banorët. Kompania Gjenis tashmë do të jetë aksionere e Regency Casino Tirana. Ky lajm është konfirmuar nga vetë përfaqësues të kësaj kompanie në një konferencë për shtyp. Biznesmeni i njohur shqiptar, pronari i Grand Hotel Europa në Shkodër, Agron Çela, ka blerë 46% të aksioneve të kësaj kazinoje. Bashkëpunimi me Regency Casino Tirana do të shtrihet në të ardhmen edhe në fushën e turizmit, sqaruan të pranishmit në konferencën për shtyp. Një humbje e madhe për letërsinë shqiptare. Ka ndruar jetë në moshën 92 vjeçare, gjeniu i përkthimit në gjuhën shqipe Bashkë Gjeçi. Ai solli për gjithë lexuesit shqiptar kryeveprat letërsisë botërore, Iliadën e Homerit, Komedinë e Dantes. Unë do të ftoja që menjëherë pas siglës mbyllëse të këtij edicioni lajmesh të ndiqni një speciale lidhur me homazhet, por edhe kontributin e jashtëzakonshëm të këtij përkthyesi në letërsinë dhe në përgjithësi për kulturën shqiptare. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na keni kushtuar, pasi kemi mbritur në fund të këtij edicioni lajmesh. Më parë kujtoj adresën tonë të internetit tvklan.al është kujtesë përhershme për të klikuar, për të na gjetur aty me informacionet tona në kohë reale dhe për të na ndjekur 24 orë live online në programacionet e televizionit tonë. Ndërkohë në orën 21 mos mungoni në emisionin Opinion gazetarit Blendi Fevziu, një debat i madh për median. Bashkë mirupafshim.
aty ku e kishin izoluar për 5 vjet në ferrin e burgut shqiptar, i vetmi dhe i fundit që bëri të flasë shqip klasikun e madh Dante Alighirin, me komedin hyjnore. Tashmë gjeniu i heshtur i përkthimit Pashk Gjeçi që deri dje shumë kush e dinte të vdekur dhe borite nderimit kur nuk ram për të për së gjalli, heshti për jetë mbrëmjen e të enjtes në moshën 92 vjeçare. Ambientet e teatrit kombëtar u mbushën nga ata që ja njihnin gjeninë e endjes së përkthimit, për përkthyesin gjenial të veprave të antikitetit, poezitë e Giacomo Leopardit, që shumë kush i ka sot në bibliotekën e vet, mesazhet e lamtu mirës janë mesazhet e përjetësisë që çdo studiuesi ka përballë veprës së tij. Me vendosjen e komunizmit dhe diktaturës në Shqipëri, psoj pikërisht ato që dihet, u burgos, si shumë intelektual të tjerë, dhe natyrisht jeta e tij mandej mbeti gjithnjë në hije, aktiviteti e tij dhe veprat e tij mbeten gjithmonë të pluhnosura, njohës i mirë i shumë gjuhëve të vjetra dhe të reja. Ka qenë me gjitha një përkthyes i shkëlqyer që na ka dhënë kryveprën e Dante Alighirit, komedinë hyjnore. Por Pashk Gjeçi i vetmuar dhe i thjesht nuk u rrëmbye kur nga ethet e viteve të diktaturës. Sikundur u lind në Shkodër në 1918, u shkollua pranë jezuitëve në vendlindje, mësoi u shoqërua me korifejtë të letrave tona, ashtu dhe jetoi në vitet e mëvonshme. Në nderim të tij bën homazhe edhe politikan. Bota e letrave dhe e mendimit të kombit shqiptar ndahet sot me njërin prej figurave më të shquara, me një korife të vërtet të punës intelektuale, me burrin që bëri të flasin shqip, kryeveprat e mëdha të letërsisë klasike që përbëjnë dhe bazën e letrave të qytetërimit sotëm perëndimor. Ishte gjeniu i përkthimeve shqiptare. Ai përktheu kryeveprat mrekullitë e letërsisë botërore. Ishte një erudit, ndër të cilët mund të lini një herë në 100 vjet. Dhe për këtë u arrestu në 47-ën, si armik. O dërgjën e burgjet e diktaturës, pra i kur nuk foli një fjalë të keqe. Dhe sot unë i bëj humazh Pashko Gjeçit dhe gjithë shqiptarët. Të i bëjnë humazh një ndër figurave të papërsëritshme, për cilën si shqiptare unë jam shumë krenar. Vitet të tëra të kaluara në hije edhe gjatë demokracisë, kur dekoratat një pas një shkonin për figura të tjera. Pashk Gjeçi i nderuar me 2 çmime nga shteti italian e çmimin Fanoli për shqipërimin e Faustit të Gëtes, nuk mund ta përmbushin paq respektin për këtë njerëz të madh. Unë mendoj se borxhi ndaj Pashko Gjeçit nuk mund të shlyhet kurrë. Kujtoj që në 2006 kam bërë kërkesë një presidencë për t'i dhënë një dekorat. E kam përsërit në 2009. Oroj që mas vdekjes të japit të paktën. Ende veprat të përkthyera prej tij janë të mbyllura në harrez. Ka vepra që ende nuk janë botuar dhe unë nuk e di se çfarë materialesh ndodhen, sepse ato sigurisht që ndodhen në durët e njerëzve të tjerë. Unë e kam njohur vetëm se më ka lidh pak a shumë puna me te dëshira për ta njohur, për të ndajmë me këtë intelektual që kishte kaq të dhëna pozitive dhe ka punuar kaq shumë për gjuhën shqipe, për letërsinë tonë, për letërsinë botërore, duke na dhënë vërtet kryvepra. Ferri i Dantes sikur e përndoqi gjithnjë, por në fund të fundit Pashk Gjeçi që jetoi në mrekullinë e genialitetit të punës, tashmë është në rrugën e përjetësisë, ndërsa purgatori u mbetet atyre që tashmë janë gjallë, për ta nderuar ashtu si e meriton përkthyesin e papërsëritshëm Pashk Gjeçi.